Pa tjetër, do prisnim nga presidenti Republikës, ashtu si që da e ka marrë përsi për edhe deklaratat më hershme të ndërhynte në këtë situatë të kryuar, shpesh është ushtruar presion edhe nga analistët e shtypit, nga opinionistët, nga publiku i gjerë, duke kërkuar presidentit të ndërhynë në mënyrë më energjike për zgjidhjen e situatës. Ma më bën përshtypje koha, kur kjo ndodh, Beti, vetëm 10 minuta përpara fillimit të protestës, në një ditë të ngarkuar dhe të mbarë si dhe temi me tensione për mbi atë që ne po shihnim realisht në teren. Fakti që presidenti ka zgjedhur ta bëjë vetëm 10 minuta para protestës, natyrisht që shkon në favor të shmangjes së ndonjë situate të dhunshme që mund të ndodhë dhe shoh duart trokitje duhet të dalë. Por lexuam deklaratën, ndërkohë që deklarimi ndodh për herë të parë, i një veprim i ndërmarr një nismë e ndërmarr nga vetë presidenti i Republikës, sepse ka pasur edhe më herët, por tashmë duhet të ketë një nevojë rikthimi në tryezë ndryra e presidentit, por ndërkaq që i habitshëm reagimi i kryeministrit i cili tha vetëm pak minuta pas kësaj deklarate se zgjedhjet në 30 qershor do të bëhen. Çfarë kërkon kryeministri? Praktikisht në çështë drejt kryeministri mund të bëjnë zgjedhje pa datë të dekretuar vetë? S'bën dot. Domethënë në momentin që është zhdekretuar data e zgjedhjeve, është e pamundur që ato të realizohen. Pra të zhvillosh zgjedhje pa një dekret nga presidenti, do të thotë si quhet në gjuhën që përdorim kur nuk respektohen institucionet, atëherë më kuçi institucional.